10 muaj komandantët më të shquar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës po vazhdojnë të jenë në paraburgim në Hagë me pretendimet e prokurorisë tashmë të njohura, por që nga ajo kohë e deri më sot janë ulur zërat institucional kërshityre. Analistët po kërkojnë që institucionet e Kosovës të jenë më të zëshme, veçanërisht kur familjarët e udhëhecve të UÇK-së që gjenden në Hagë kanë probleme për t'i vizituar ata. Ne jemi duke vuajtur një proces shumë të shtirët ndërlikuar të gjykimit në Hagë, të disa prej krerëve më të shquar të ushtrisë tonë qlirimtare. Ishte reagimi i parë dhe i fundit nga udhëheqësit më të lartë të institucioneve të Kosovës, por edhe i vetmi. Që nga kjo deklarat e konjumësës, por edhe pse familjarëve të Hysni Gucatit u ishte refuzuar viza nga shteti Holandës, nuk ishte asnjë reagim të vetëm nga institucionet e Kosovës, përveç një sqarimi nga Ministria e Drejtësisë. Por kjo heshtje e institucioneve kosovare ka shi procesi që po zhvillohet në Hagë nga njohësit e zhvillimeve politike në vend, po shihet e pakuptimt dhe kërkojnë më shumë angazhim edhe nga shoqëria. Unë besoj që edhe institucionet, po dhe mbarë shoqëria do duhet të kishte një qëndrim shumë më solidare dhe shumë më mobilizus në raport me njerëzit tanë që janë në gjykatën speciale. Kjo në të vërtet nuk ka të bëj me lojrat politike të brendshme, por ka të bëj me imazhin e shtetit, ka të bëj me interesat shtetërore. Heshtja është absurde, faktikisht, të e di që ata atje nuk janë si individ, po janë pjesë një strukture të organizimit, si me thonë të kryengritjes tonë të fundit, ndaj regjimit të Miloševićit, dhe kjo është absurde. Tutje ta shulli thotë se nuk duhet të shikohen interesat politike në këtë proces. Anët edhe veprimet e tyre më duken që kanë qenë tendence e politizimit, e moralizimit të politikës dhe politizimit të juridikës, dhe kjo është kompleksiteti i këtë kësaj situatë. Në nëntor të vitit të kaluar ishin arrestuar ish-krerët më të lartë të ushtrisë qlirimtare me pretendimet për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit gjatë luftës së fundit në Kosovë. Aktualisht Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi e Recep Selimi janë duke u mbajtur në paraburgim, përderisa ende nuk ka filluar procesi i gjykimit.